gjithmonë mëngjesi. Mirëmëngjes Aldo. Kush jeni nga Prishtinë? Luiz Manchi, nga Lushnja. Si mendon ti Luiz? Është karakteri është vështirë të ndryshohet. Ashtu pararja nuk e ndryshon karakterin. Po kush se karakter? Por ndikon. Aha. Ndikon. Ndikon kur në kur drejtim të mirë, po nga herë dhe në drejtim të keq. Sepse njeriu kur ka para bëhet si podull, bëhet si mosmirnjohësi, i njeri i jo që i përfill njerëzit e kështu të tjera të tjera që lidhen me këtë. Ai njeriu, ai njeriu. Ai njeriu është aq shumë i ngarkuar me punë, saqë nuk ka kohë të merret me llogje për ty. Pse i quan fodullti për shkakun? Ndodh që bëhen thashun. Po pse bëhen? Pse gjikon ti që bëhen? Që sepse ty. Po ndikon para sepse nuk e kishe dhe e ka dhe ndryshon. Thot, unë jam dhe s'ka të tjerë. Aha. Ashtu. Po edhe, por, edhe Leo Messi këtë thot, unë jam dhe s'ka të tjerë, thot. Po, po nërëshojnë punë, ai që ka, e shuan vetën si kur vetën ma i ka, ashtu. E shuan vetën si kur vetën ma i di, vetën ma i fiton, vetën ma i ka të tëra. Ja, një minut, këshu e përkëthen ti, apo këshu thot aji? Por, këshu janë disa që këshu thonë. Aha, në regull. Ashtu, por, unë themi gjë tjetër. Ha, thuje. Që ai që ka, po? Nuk është i pasur. Me i pasur është ai që duk ka, sepse ka zemër të madhe. Po nuk ka zemër, pa mire këti. Ashtu. Ore, dy gjondi që të të ai që ka, leti mbaje të që ka, por, duhet të mendoj vetë një gjë. Sepse ka qenë dikur atje ku është ai varfëri, dhe atje duhet të mendoj se mund të shkoj për sëri. Po pse më dha, pse ka qenë atë burë? Jo, nuk kam ishë në atë farën, po sëpse ka në të gjera. Po mi, unë marrë mend. Ju e boni sigur të ishë pasur fatë kejtësi më burë. Dhe gjo, unë marrë mend njëri që kishe thas që i mushte me para. I ka të vjedhura? Apo punonte? Kishe, i kishe me punë të tëra. Dhe e marrë mend, po atë njëri që s'kishte asë një lekë në gjepë. E qa pasaj? Asgje, ashu. Asgje, por, paraja është një faktor që për momentin të bënd të lumëtur, të regulon pasurinë, familjen, tëra tjere mirë shenjen, por, një dy që nuk e ke. Parlaj duhet që e gjithmonë karakterin të rusha të shike, mos e ndryshosh. E marvesh. Po. Jo, ka rënjës komunizmi këto inatin e kulakve edhe vejlarve. Sa që valaja, a që inati keni këta që punojnë dhe fitojnë para, po pse mërë buri dhe otë, pse mërë si ke... Ti ke dhe ishala shtonë, thuj. Për vetë në vetë. Jo, mirë. Për vetë në vetë. Shiko, unë nuk jam në kundërshtim që ta shtonë. Po, si jam në kundërshtim e në thujnë gjusë më zërë. Por, kur vetë fjallë për karakterin, aty para e ndikon. Por, nuk është faj ati që aji ka dhe ti s'ke më burë. Jo, nuk është faj, por ndikon në karakter. Po, pse më la ndikon? Më shumë të ty që s'ke, apo të ata i që ka? Ndikon, ashu. Unë kam pas një herë, një takim me një Amerikan që kishe shumë para, ishe shumë i pasur, edhe e pyta, i tha shumë, me qarë ke vend të pasuri? Po shtë duhet pyta? Kam shumë hotele, tha. Po shtë duhet pyta? Më faj, që fillim? Kam shumë, tha, nuk më tha. O, Luiz, di gjonë të po për më në lokë. Unë po të pysë, pse e pyti më latë? Shtë duhet ty që e pytë si ke bërë lekët? Ashtu, por unë e kisha shokat edhe e kam. Ashtu, po pse e pytë më? Da e pyta. Po, kjo para e tham ka bërë një të keshet madhe. I tha shë shfarë ka bërë. Po duke shiko sa më është bërë barku, tha. E tha shumë... Po me mëse e gogja burë, logika është ka që po thua? Po se është logika, a i këshu e shumë e shmonë të dhe vetë. Vaj, mirë, të të keqe se nuk kemi minuta te për të po vlajt, tani, kotë, mua bete kotë. Telefonata një mëgjesi. Alo, më mëgjes. Ku shini nga Prishtinë? Kolesi nga Pushkruja. Koleso, që ke bëti me? Mirë, e këtu në Veripoj. A, në Veripoj, sa, mirë, po knaqesh? Po ja, unë kam të adhoma që i administrojënë të mija dhe... A, sa mija, si po shkonë? Zdo me njësë ju mija, ja, besh e vësë, asë një asë keqë. Janë zhjuar njërësit? Ja. Si ja? Italian të grekë tonë kozi kozi, ja, aty është, ka në i. Asë signit i asë ullje. Sa më shumë të vini shpimet, aqë për shumë të jani. Po. Nga kuptonit dhe të dvonë. Unë për temë. Aha, urdra, për temë. E mbyllje, apo e lëvizme në gjë? Aldo? Po, të gjëj. Hamo, kolegë, së folë. Lëviz dhe një gjërë rëzikë të neve, me sigurit. Unë e fishës prapë.
Mirë. Vijoj më tej. Telefonata më gjësi. Alo, mirë, salut. U shini nga pristi? Jam toni që rrinë në Torino, për kamar në Tiranë këtë. O, sa mirë ke bërë? Tono, si e? Mirë, si këllonë. Mirë, do rrish gjatë? Po, do rrinë qatë bistre me pushime, ma, po të leshteri mëse. Po të prish, mëse të... Nga do ikni, bëj? Nga dërmiju, themi, po... Po shumë, mirë. Se ka fjallë në kamon e leje se juve s'ka bëgjotare, e një shumë dobus këtë ditë. Në kamon leje me shumis të prapë. Edhe njerë se kuptova më falj? Në kamon juve leje me shumisëm, Juventusi. Në kamon leje se përëm të Juventus e ditë që të kamon leje mëse moment. Ishim... Qa më thotë për ma? Alo, alo, kam përëm të Juventusi? A përëm të Juventusi, po? Po, të kujtohet, mëse kemi folë njerë bashkë. Po, diçka më vjenë, aha. Në kamon leje. A, po, mirë shumë. Tani, përse për këtë lekët? Po. Unë kam pas di shpejtë të vjetër, ku duhet dish pa t'keshtë. Sepse një person që është jaftë të bëj lekun, është jaftë. Kurse një që e ka dhonë zotit gjitha, nuk e si zotit të bëj lekun, nuk ka pse të fitit në tjeti që ka lekë. Po jo, këtu dhe neve të t'keshtë parat marrë një notë. Jo, pse? Sepse është zotit tjeti, nuk është... Po se pra është, e veti, të ka dhonë zotit durë, të ka dhonë zotit menje, të ka dhonë zotit komë, të ka dhonë... Ujë bëjmë një person që nësë ka të plonë, që nësë ka bëjë shteti, nësë ka nuk ka mundësi në bëlekë, po i një ka dhonë zotit gjitha. E qartë. Ne e se jura, më mëse vrit menjem lajkë për të, shift bësh përshime të rahatë. Jo, jo, për të më tepër, bo. Se këtë kesh i notë për një person që në bëndi shka. Të rekuponon të jetër me djesë, me zotësi. Me zërë, është gjëja më e bukur që më të këtë njeri. E, mirë, mirë. Sot i socione që këmë këtë së njeri nga neve. E, qartë. Laj, pushime të mara, mos e vritë më të. Rosh, dhe gjithë të mirë.